Përshëndetje të nderuara media, të nderuar gazetar, mirë se keni ardhur në këtë konferencë për shtyp. Arsyeja primare e ftesës për këtë konferencë për shtyp kanë të bëjnë me akuzat e pabazuara nga subjektet opozitare në lidhje me importet e energjisë elektrike. Ajo çfarë mund t'ju them me saktësi, pas vështrimit të gjithë sektorit edhe sistemit në 5 vitet e fundit, ajo çfarë qytetarët e Republikës Kosovës edhe ju si gazetar duhet të informoni dhe për këtë bashkë me kolegun tim Arlind Mandxuka e kemi një mega file të gjitha blerjeve, shitjeve, kontrata të energjisë elektrike për vend edhe për furnitor që nga viti 2008 do jetë e qasshme edhe për ju që një herë mirë ju ta sqaroni këtë dilemën e akuzave dhe propagandës opozitare që ne gjykojmë është për të mbuluar krimin qoftë përgjegjësinë e tyre të drejtë për drejtë në këto kontrata, po ashtu edhe për të mbuluar fajin politik për dëmin që ja kanë bërë qytetarët e Kosovës, qytetarëve të Kosovës për shkak të një politike të gabuar të energjisë elektrike që nga viti 2006 e posaçërisht në vitin 2008 kur morën me vendim PDK-ja dhe LDK-ja për privatizimin e Kecit e posaçërisht pastaj nga viti 2013 kur projekti i tyre për privatizimin e furnitorit të energjisë elektrike dhe distributorit të energjisë elektrike mori jetë. Pikë e parë është akuza se me 28 nëntor Kosova po importon energji elektrike nga Serbia. Qytetarë nderuar të Kosovës, kjo është e pavërtetë. Në fakt që nga koha kur kemi ardhur ne e kaltërta këtu, e kaltërta nga 2008 deri nga këtë koha kur ne kemi ardhur në pushtet, është importi i energjisë elektrike nga Serbia. Po, Kosova ka dominu. Importi i energjisë elektrike nga Serbia ka qenë prevalent, furnitorët nga Serbia kanë qenë dominues në tregun e Kosovës deri në kohën kur ne kemi ardhur në pushtet. Padyshim, qoftë përmes kontratave të drejtë për drejta që i kanë nënshkruar akter kryesor të Kekut, edhe cilat i kanë këtu, edhe do ja japi juve, akter që sot dalin në intervista edhe akuzojnë për energji, i kanë kontratat që ata kanë pas përgjegjësi të drejtë për drejtë, këtu i kanë, dhe pastaj nga 2020 e këndej, fillimisht Slovenia dhe së fundmi, në 3-4 vitet e fundit, është Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut dhe Danimarka përbëjnë 94-95% të gjithë importit të energjisë elektrike. Pra, vendi ka po buron energjia elektrike, të cilën konsumatorët e Kosovës po e përdorin, është Republika e Shqipërisë, Republika e Maqedonisë së Veriut dhe Danimarka. Pjesëmarrja e Serbisë në tregun gjatë importit të energjisë elektrike në vitin 2025 është më pak se 1%. Më pak se 1%, ju lutem, këto janë të dhënat që i kemi marrë deri dje. Për ju që dëshironi ta verifikoni. Nuk jam shumë i sigurt nëse këtë mund ta bëni përmes Open Data, sepse ka një problem teknik tek dogana e Kosovës, por ajo çfarë mund t'ju siguroj që Serbia është më pak se 1%. Importi i rrymës nga Serbia përbën më pak se 1%. Në fakt, kjo është në grafikon pjesëmarrja e secilit vend në import energjisë elektrike të Kosovës. Ne kemi vështruar edhe për nga sasia e shprehur në njësi, në megawatt orë energji elektrike dhe është e njëjta gjë, qoftë në vlerë financiare, qoftë në njësi, importi i energjisë elektrike nga Serbia është irelevant. Andaj, pretendimet nga kolegët opozitar që Kosova për 28 nëntor dhe gjatë vitit 2025 po importon energji nga Serbia është pjesë një propagandë të ndytë që ata kanë njekur që nga viti 2021 kur ne kemi ardhur në pushtet. Thonë drejtën kur kemi dëgju se kemi ardhur në pushtet në vitin 2021 dhe kjo ka filluar me akuza.
gjithmonë energjia. Mirë po, të teoria e hetimit të krimit, kur një akuzus bën shumë akuza, ta keni parasysh që ai po e projekton fajin e tyre. Dhe për ta konfirmuar këtë hipotezë, në fakt unë kam gjetur evidencë të pamohueshme. Ajo do të jetë në disponim edhe të juaj, që kontratat janë dy subjekte të rëndësishme që ja vlen të diskutohet edhe të vështrohet e të hulumtohet se kush i solli në Kosovë. E para, ju keni dëgju për Noa Energy. Në fakt keni dëgju Hikmet e Bajrami dhe përfaqësues tjerë të LDK-s, vazhdimisht në kuvend të akuzojnë ne për ndonjë lidhje me Noa Energy. Më lejo t'ju them, pa asnjë fije dyshimi dhe e mirëpresin çfarë do hetimi që ka nga çdo institucion. Në fakt, i rekomandoj edhe prokurorisë speciale që të shkojnë deri në fund kësaj çështje se kush ishin aktorët që sollën Noa Energy në Kosovë. Asnjë zyrtar i lëvizjes vendosje, as nga qeveria, as nga kuvendi nuk ka lidhje me Noa Energy. Në fakt, unë i pash kontratët se kush e solli Noa në Kosovë. Noa në Kosovë ka ardhur fillimisht përmes Kostit. Kosti ka nënshkruar një kontratë për mbulimin e humbjeve në veri me Noa Energy. Këtë kontratë e kemi këtu. Në fakt të gjitha do ja u shpalosi që të sqarohet kjo çështje. Nëse ka mundësi. Pra këto janë kontratat e Noa. E para, kontrata është nënshkruar me 15 janar të vitit 2018 ndërmjet subjektit Noa Energy edhe Kadriu, i cili po përfaqësonte Kostin në atë kohë. Pra, ardhja e Noas daton që nga viti 2017. E dyta, Noa Keku i shet të pricat e energjisë elektrike gjatë natës apo gjatë ditës. Dhe pasaj këto subjekte e riprocesojnë e shesin brenda apo jashtë vendit dhe njëna i dresoj se kush nënshkrujti kontratë me Noa. Dhe kontrata me Noa është nënshkruar me norm 5 të vitit 2019, ndërmjet Kekut edhe Noa e përfaqësuar nga Gentian Skëndersula. Gentian Skëndersula i nënshkruar nga Niazi Thaçi si kryeshef ekzekutiv për përardhjen e tij politike nuk pjo flas. Po e dini kush është ai. Tjetra, kjo kontratë s'ka doj, u dash të nënshkruaj edhe një kontratë tjetër. Me Noan dhe një kontrata e dytë është nënshkruar me 11 tetor të vitit 2021 nga Përparim Kabashi, duke ushtruar rolin e kryeshefit kryeshefit ekzekutiv të Kekut. Në fakt kjo është kontrata dhe kjo kontratë është nënshkruar 4 ditë para së ardhjes së Nagip Krasniqit në krye të Kekut. Përparim Kabashi është subjekt i cili ka shërbyer si antar bordi i ZRE-s, është mbështetës dhe ka qenë deleguar nga subjekti politik LDK-ja, qoftë në bord të ZRE-s, ashtu edhe në Kek. Subjekti tjetër është EFT-ja. Ta keni parasysh janë dy subjekte që ndërlidhen me Vuk Hamovicin. Kush i nënshkroi kontratët me Vuk Hamovicin? Në bazë të vështrimit ton, fatur për fatur, dhe të cilat do të jenë të qasshme edhe për ju në një mega file. Kontratat e para me Vuk Hamovicin. Paradoksalisht kolegja nga LDK dashti që ta amplifikoj këtë çështje duke thënë që me 28 nëntor po importohet nga Vuk Hamovici, atëherë më lejo ta informoj kolegen në fjalë që të pyes kolegët që i ka afër LDK-s, që kanë nënshkruar dhe kanë influencuar kontrata me Vuk Hamovicin gjatë shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Kosova është furnizuar me energji elektrike pikërisht nga Vuk Hamovici. Po japi edhe vlerat që t'i keni ju parasysh dhe kontratën. Kontrata një burimore,
si kanë dëshirë LDK ati referohen, me Vukhamovicin, janë nënshkruar që nga viti 2008, dhe vlera totale, deri në vitin 2013, kur këta kanë vendosur mja kalu përgjegjësinë e furnizimit Keskos, është në vlerë për 141 milion e 489 euro, 1000 euro. Pra 141 milion euro përmes kontratave, një burimore, është përzgjedhur Vukhamovici përfshirë dhe për të furnizuar Kosovën gjatë shpalljes së pavarësisë. Operatori i dytë i rëndësishëm ka qenë Rudnapi, po ashtu i lidhur me Damir Fazliqin. Damir Fazliqi ka qenë nipi i Stanishqit. Dhe pastaj edhe Genin, se për këtë akuzojnë të tjerët, po dhe me Genin këta kanë shkruar kontratë. Subjektet, janë 3 subjekte që duhet t'japin deklarat, edhe i rekomandoj që t'japin deklarat tek prokuroria speciale për këto kontrata, dhe janë Arben Gjuka, Berat Rukiqi, i LDK-s, dhe Niazi Thaçi, i PDK-s. Keku po ashtu ka nënshkruar kontrata me Vukhamovicin për t'i shitur te pricat e Kekut me datë 13 maj të vitit 2019. Subjekti që nënshkroi kontratë në vitin 2019 me Vukhamovicin vazhdon të jetë i njëjtë. Akteri është i njëjtë, Niazi Thaçi. Vazhdon, kjo është kontratë, është për vështrimin e juaj. Pastaj, dhe kjo është bukur e dhëmshme. Një kontratë me Vukhamovicin për ta furnizuar kostin për t'i mbuluar humbjet e veri. Kjo është paradoksal. Edhe më lejoni pak vëmendje këtu. Kosti me fiduciarët e vetë për bërë nga përfaqësuesit e PDK-s të LDK-s në kost. Fillimisht në mars të vitit 2017 vendosën që me ngarku kostin me pagesat e rrymës në veri. Paradoksalisht, të njëjtit kontratë për ta furnizuar kostin për këto e ka nënshkruar me EFT, me Vukhamovicin, me datë 28 të vitit 2017 për mbulesën e humbjeve. Kjo është kontratë, subjekti që ka nënshkruar kontratë vazhdon të jetë i njëjtë Kadriu. Kjo kostoja përgjithshme e nënshkrimit të kontratës me Vukhamovicin dhe përmbulimin e humbjeve në 4 komunat veriore është, si në vjem, kostoja totale e neglizhencës dhe vendimet gabuara e mrin afërsisht 400 milion euro. Pra domi, paradoksi këtë është, fillimisht i ka nënshkruar kontratat korniz për mbulesën e humbjeve në 4 komuna veriore me akter që këta i ka njoftë mirë me Vukhamovicin. Pastaj, po ashtu e kanë ngarku kostin institucion që këta e kanë kontrollu për t'i mbulu këto humbje. Dhe vlera totale e tyre, domi që këta ja kanë shkaktu, dhe i cili për shkak të qeverisë kurti, nuk ekziston më si dëm edhe ngarkesë për qytetarët e Republikës Kosovës është afërsisht 400 milion euro, ose ma precis, 373 milion euro është domi që ka ardhur si pasojë e këtyre vendimeve të këqija politike. Qytetar të nderuar, gazetar, ekziston edhe një keq kuptim që duhet të sqarohet. Janë këto subjekte të cilat importojnë energji elektrike nga vendet të ndryshme. E para është Kesko. Ju lutem, për shkak se ata janë furnitor që furnizojnë edhe kanë përgjegjësi publike, ata duhet dalin dhe ju duhet t'i pyesni. Ne i kemi kontratat dhe faturat e tyre që do t'ja u japim juve, por ajo që është e rëndësishme është ata duhet pyeten si kanë marrë vendimet qoftë për marrjen e vendimeve për tregtim të energjisë elektrike, bazë të ligjit dhe rregullave të tregut, ata duhet të zgjedhin furnitorin më të lirë dhe më të favorshëm. Unë gjykoj që ata nuk e kanë ndjekur këtë. Dhe pikërisht për shkak të kësaj, ne ju kemi referu, personalisht ju kam referu këtyre institucione me 3 kërkesa të ndryshme. Fillimisht, raportin e Komisionit Hetimor kemi dërguar në Prokuroritë të Shtetit. E dyta, raportin e humbjeve dhe kontratave me këto kompani që i përmenda për shitjen të pricat të Kekut, po ashtu e kemi referu. Dhe ju kisha lutur edhe ju, edhe Prokurorinë e Shtetit, që t'i marrë si dëshmitar subjektet në fjalë.
Krasni Azithaqit, për parim ka bashit, sugjeroj që një deklarat mund të jep edhe Qendres Lushtaku, e cila është po ashtu në njësin për monitorimin dhe shitjen e teprisave të energjisë elektrike. Qendres Lushtaku është e afërt të Berat Lushtakut, që ka qenë kryeshef ekzekutiv i Iberlepencit, edhe aty është nënshkruar një kontratë të dëmshme. Pastaj mund ta marrë në pyetje edhe Orges Syla. Orges Syla është i biri Ismail Sylës, këshilltar i afërt i Hashim, ish këshilltar i Hashim Thaqit. Dhe po ashtu duhet marrë në pyetje edhe Besa Shatrin, që ka qenë kryetare e bordit, ajo e Kekut, ajo çfarë më ka bërë përshtypje në gjitha këto kontrate dhe konfirmime, është noa gjithmonë njësisi ja ka dërgu, po ashtu edhe Besa Shatri. Dhe besoj që Besa Shatri, për parim ka bashi dhe Niazi Kryezio, mund të japim një informacion të tre, përfaqësojnë 3 subjekte politike, ose jo fiduciar të 3 subjekte politike, PDK, LDK, AK, dhe këta mund të referojnë. Kushdo që ka diçka, dhe unë personalisht, po them edhe në emër të subjektit, e përkraj çdo hetim që i zbardh këto krime edhe blerje dhe shkelje potencialit të ligjit edhe rregullave të tregut, dhe personalisht, po ashtu ju kam drejtuar dhe kërkoj edhe nga ju, si gazetar, për hir të interesit publik, të pyesni edhe auditorin e përgjithshëm, sepse ju kam drejtuar pikërisht për këtë çështje, që të bëjnë një hetim dhe auditim të plot të Kjetësit dhe Keskos në vitin 2014 dhe po ashtu kontratave të shërblerjes së energjisë elektrike dhe përdorimit të linjave interkonektive dhe mos ka pas keq përdorim aty, pikërisht ju kam drejtuar auditorit përgjithshëm, deri më tani nuk kam ndonjë informacion se ku është statusi i këtyre çështjeve. Pra, çfarëdo që ka qenë në domenin ton e procedimit penal, procedimit administrativ dhe mbikëqyrjes ne kemi kompletuar në cilësi të zyrtarit përfaqësues të lëvizjes vendosi. Ajo çfarë unë mund t'ju them është që kemi pas shumë vështirësi, sidomos vitin e fundit, për shkak se mos konstituimi i kuvendit na ka parandaluar mbikëqyrjen e zyrës së rregullatorit të energjisë dhe mbikëqyrjen e kostit. Dhe duket se, ose unë e gjykoj që këto tendencat e zyrtarëve të LDK-s, shpeshherë në emër të PDK-s, për të hedhur tym, janë pikërisht për të vazhduar me avazin e vjetër, për të na pamundsuar ne dhe ju të mbikëqyrim këto institucione të pavarura dhe të vazhdojmë me avazin e vjetër të lidhjes së kontrata me shokët e vjetër që i ka pas. Ju faleminderit se nëse keni pyetje tjera, ne jemi të gatshëm çdo herë. Ne kemi përfunduar mandatin si deputet të Republikës Kosovës, por ajo çfarë unë ju detyrohem pas 5 viteve punë intensive edhe hulumtim të gjitha dhënave dhe kontratave, ju detyrohem që këto ju si gazetar të keni të disponueshme dhe në kontakt me Arlind Mangjukën një USB të plot, të ndarë për vite, për vend, për vlerë, për kontratë, mujore dhe vjetore, do ta keni në disponim, është për ata pasionantë të ulumtimit, të keqpërdorimit edhe probleme që ka pas sektori energjisë nga viti 2006 deri në vitin 2021, e potencialisht që mund të vazhdojnë edhe tutje, ju mund t'i gjikoni vetë. Patim pyetje nga kolegu, pastaj pse nuk është arrit që shtohet kapaciteti prodhues për këto 5 vjet dhe ta përmendet përparim Kavashi ka qenë i caktuar shkues detyre i kryeshefit pikërisht mas shkarkimit ose suspendimit të krasniqit nga bordi që e kemi zgjedhur. Pyetja tek e para, domthonë unë nuk mohova gjë, veç thash që prokurori speciale edhe të tjerëve në lidhje me NOA, edhe unë mbështet çfarëdo hetimi në lidhje me këtë kompani, po ashtu duhet të studiohen dhe monitorohen praktikat e tregtimit të energjisë elektrike të kësaj kompanie dhe mbështet çfarëdo hetimi të thellë edhe gjykimi që i bëhet. Ju them me pa ekuivoke që praktikat e tuxharllokut të energjisë elektrike ngjajnë në këtë formë blenjë teprica përmes prodhuesve në Shqipëri, prodhuesve publik, Keshit, Maqedonisë, Kekut dhe pastaj i shkëmbejnë. Kjo është e para. E dyta, përparim Kavashi ka qenë shkues i kësaj kontrate, për ata të thash. Në lidhje me kapacitetin e prodhimit të energjisë elektrike nga termocentrali A dhe B, parafërsisht Kosova,
vazhdimisht ndërmjet 2008 edhe vitit 2021 i ka prodhu të dy termocentrale bashkërisht, i kanë prodhu 5400 gigawatt energji elektrike, që nga viti 2021 deri në vitin e fundit 2024 duhet këtë arrit ikon në 5800 gigawatt dhe nuk kam ndonjë arsye përpos një paralajmërimi që kanë bërë vetë ata në kuadër të bilancit të energjisë për shkak të rehabilitimit të Kosovës B me po e përmendi këtë pjesë. Mënyrë se si ju kemi qasur në kësaj, strategjia jonë ka qenë rehabilitimi i thellë i Kosovës B përmes instaluesit të Kosovës B, që ka qenë General Electric, është kompania amerikane. Aty do të shtohet kapaciteti energjisë elektrike, e dyta është rehabilitimi i thellë i Kosovës A. Ka pas edhe një projekt të cilin e pati ka pas LDK-ja, ju ka paraqit nga Indjeri Avni Kurshumliu. Projekti Bilfinger për rehabilitimin e vitin 2016, mirë po mjeresh kjo nuk është kapitalizu, në fakt ju këtë Bajrami më ka thënë mu gjatë një debati në kuvend, kjo është publike, që nuk i kemi marrë projektin e Bilfingerit, si ja kemi premtu kontur globalit. Edhe kjo është vepër penale, për cilën zonja Bajrami nuk është tu asnjëherë në prokurori. Domi që këta ja kanë bo, me neglizhencën e rehabilitimit të Kosovës A. Rehabilitimi Kosovës A nuk ka thonë domosdoshmërisht që ti nuk mundesh me ndjekë edhe projekte tjera. Mirë po ato kapacitetet duhet të shtoheshin, të rehabilitoheshin. Ajo çfarë ne kemi bërë aktualisht e para është pikërisht ajo, të mund që të rehabilitohen blloqet. E dyta është strategjia për mbështetjen e energjisë së ripërtritshme. Në planin tonë është 1300 gigawatt do t'i shtohen Kosovës përmes prodhimit të energjisë së ripërtritshme. Janë disa veprime që janë ndërmarrë, ankandi solarëve, që është shpallë, Selasi si kapacitet i ri, dhe e rëndësishme tjetër është projekti për instalimin e baterive, që të kursehet ose të deponohet energjia elektrike cila ekziston si tepritës, 300 milion euro, 300 milion dollar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në 4 tani, po ashtu e kemi ndjekë edhe një projekt të eficiencës së energjisë elektrike, për shkak se konsumin kryesor të energjisë elektrike në Kosovë e bëjnë anvisrit. Ristrukturimi tarifave përmes ZRE, që ka qenë veprimi i parë, dhe dyta eficienca e energjisë, janë dy veprime që ti mundesh me ndërmarr për me e ul konsumin e anvisrive dhe potencialisht me balancu, në mënyrë që Kosova mos ketë nevojë me importu energji elektrike. Po. Shikoj, po, unë do doja që t'jem më i detajshëm në këtë aspekt se për këtë Kosovës B. Mirë po, unë besoj që Kosovës A dhe Kosovës B. Këto e vetëm informacione nga vullneti mirë që po t'i ofroj për shkak të monitorimi që kemi pas, se ne në kuvend në kuadër komisioni kemi monitoru në mirë besim të gjitha subjekte pa marrë parasysh aflacionin e tyre politik. Përfshirë dhe përgjithësinë ose neglizhencë që mund ta kemi pas institucionet gjatë rrugës. Ajo çfarë mund të them është që informacione më të detajshme mund t'i ofroj Ministria e Ekonomisë, i cili operon si aksionar, por i Kekut, por ajo çfarë mund të them është që aludimet se më herët është prodhuar më shumë e tash jo nuk janë të vërteta. Në fakt që nga koha kur ne kemi ardhur, edhe tek termocentralet është prodhuar në mesatare më shumë energji se sa gjatë kohës para vitit 2021. dhe që kthehet nga PZ po dy herë të tjera dhe që pritet edhe tash një ditë veprim. Pse ndërmirët që hapën nga divizia vendosje dhe apritet që mbasi të merren tjera veprime që mund të dëshmonin në KQZ që njësa serbe nuk i plotson kriteret të marrëdhënies në zgjedhje. Unë e kam parasysh rolin dhe rëndësinë e juaj si gazetar, mirë po për hir të mos deformimit të arsyes pse kemi thirrë këtë konferencë, do limitohesha vetëm në pyetje mbi arsyen që ka qenë aspektet e energjisë elektrike, por e kuptoj nevojën për informacion dhe pas përfundimit të kësaj, ne mund të japim një deklaratë të veçantë për këtë çështje. A ka pyetje tjera? Po, pas përfundimit të kësaj konferencë për shtypun do të jemi disponueshëm për ju, për një deklaratë. A ka pyetje fillimisht? Po, vetëm po, a kemi pyetje tjera në lidhje me këtë konferencë dhe aspektet e importit të energjisë elektrike? A mund t'ju bëj edhe një porosi përfundimtare?
dy subjekte që importojnë energji elektrike në Kosovë, cilat janë privatizuar në vitin 2013, është Kesko dhe Ketsi. Duhet të jenë të qasshëm dhe të gatshëm për t'ju ofruar ju informacionet që ju i dispononi dhe mënyrat se si ata i kanë përzgjedhur furnitorët, e kanë për detyrë mbas ligjit që t'ja u bëjnë të disponueshme ju. Por unë e kam vrejtë që nuk po e bëjnë dhe për këtë arsye do bëjone. I kërkoj zyrës e regulatorit të energjisë publikisht që inicimin e hetimit që ka bërë pas kërkesës sonë në lidhje me kapacitetet interkonektive dhe keqpërdorimin e saj gjatë vitit 2024, ta përfundojnë afatin më të shkurtër dhe gjitha subjektet përgjegjëse, qoftë ata marrësit energjisë elektrike që janë këto dy subjekte apo furnizuesi të vendosin para përgjegjësisë dhe çdo cent i qytetarëve të Kosovës t'ju kthehet përmes ribalancimit të tarifave. Ju falenderoj shumë. Po e mbyllim nëse s'ka pyetje tjera në lidhje me energji. Po. Ka raste të qëllin shumë dalë mbloqe vetëm për të blerë, siç ishin disa deklarata ditë më parë, që dalë mbloqe për të blerë rrymë për të përfituar. Në fakt është një pyetje. Ka kontroll, ka pasin deklarat për këtë. Një nga hipotezat që kemi marrë ne edhe gjatë komisioneve hetimore vazhdimisht ka qenë që a ka ndonjë ndërlidhje shkakore midis sasisë importit edhe potencialisht mungesës së prodhimit në bloqe. Ajo çfarë ne mund të konfirmoj është që në vitin 2008 janë gjetur raste të tilla, cilat unë do t'ju referoj, mirë po në pasim nuk është dokumentuar asnjë rast i tillë. Në lidhje me vitin 2008, ekziston një raport i USAID-it i përpiluar nga Masud Kajan në atë kohë që dokumenton sakt se si Keku në fakt qëllimshëm i ka ndalë bloqet në vitin 2008 një që t'i bëjë një kontratë me Vukamovicin. Mirë, po nuk kemi raste të tilla, por ajo çfarë mund të them në parim. Dhe ne do ta vazhdojmë ta monitorojmë qoftë si qytetar e si përgjegjës ndaj qytetarëve të Republikës Kosovës. Ky do ishte një nga krimet më të rënda kushdo që e bën. Dhe i inkurajoj të gjithë ata që disponojnë informacione, që këto informacione ta i bëjnë qasshme edhe neve dhe t'i drejtojnë tek prokuroria speciale edhe çdo institucion relevant që mund të marrë veprime në lidhje me këtë çështje. A ka pyetje? Veç ta, se na duhet formalisht me mbyll këtë konferencë. Po, a ka pyetje në lidhje me këtë çështje? Nëse jo, ju falenderoj shumë. Edhe në rast se nuk shihemi në ndonjë konferencë të radhës, më lejoni që shfrytëzoj rastin t'ju uroj një vit të ri, t'ju uroj shëndet e begati ju edhe familjeve t'juaja. Faleminderit shumë.